Avioni i linjës Tiranë-Lubjanë ka bërë një ulje të detyruar në Zagreb. Lajmi u bë i ditur nga pasagjerët e avionit, të cilët për pak minuta janë ndier të friksuar. Avioni i përket kompanisë ajrore Adria Airlines. Paulin Vilajeti, një nga pasagjerët e avionit, gjatë një lidhje telefonike me një report, deklaroi se avioni është nisur në orën 11 të mesdrekës nga aeroporti Nën Tereza i Rinasit me destinacion aeroportin e Lubjanës. Ja, situata është shumë mirë. Në fakt nuk u morë vesh çfarë ndodhi, por piloti njoftoi se do të bënin një ulje emergjence në Zagreb për shkak të një defekti që i kishte pësuar avionin. Dhe në fakt u morë vesh vetëm në minutat e fundit dhe ulë pa problem. Dhe tani po na transferojnë në një autobus nga Zagrebi për të na çuar në Lubjanë. Të gjithë pasagjerët, pasi kanë zbritur në aeroportin e Zagrebit në Kroaci, janë nisur me autobus për në drejtim të kryeqytetit të Slovenisë. Vilajeti ka konfirmuar për një report se gjendja e pasagjerëve është më se normale. Sipas autoriteteve shqiptare të trafikut ajror, ka qenë një ulje detyruar për arsye sigurie, si pasojë kushteve klimaterike dhe nuk ka pasur asnjë problem për pasagjerët.